Kevis? Mendoj që mund të zgjidhësh ta bësh analizën nga të duash dhe mund të japësh shumë drejtime një analize për një proces zgjedhor. Kurse faktet kanë vetëm një drejtim. Në qoftë se i referohemi fakteve, të paktën në disa zona dhe për ato të cilat janë bërë publike, ka një ligj elektoral që ndalon qëndrimin në qendrat votimi të administratës. Ka një ligj elektoral që ndalon blerjen e kartave të identitetit nga administrata me para në dorë ndaj qytetarëve. Ka një ligj në Shqipëri që ndalon investimin dhe hapjet e tenderave në rrugë të ndryshme gjatë fushatës elektorale. Pra, në qoftë se i referohemi këtyre që janë fakte, drejtimi është një, dhe ai është abuzimi dhe presioni që është bërë gjatë gjithë fushatës. Në qoftë se e shohim në vimësi të përgjithshme se çfarë ka ndodhur, duhet të mbështetemi dhe pak tek logjika politike. Në Shqipëri nuk mungojnë politikanët dhe janë shumë taft. Të mund të ketë nga të gjitha krahat politikanë shumë taft që janë shumë mirë dhe i din këto analiza. Po të marr rastin e Kamzës. Kamza është një rekuperim i votave të Partisë Socialiste, që po i referohemi rezultatit me 22.000 vota. Po shpjegoj pak situatën Kamës, çfarë ndodhi, se edhe diferenca ishte goxha e madhe, ishte votim. Rekuperimi është 22.000 vota sepse flasim që në 2021-shin kemi qenë 10.000 vota para ne, tani del 12.000 vota para Rakip Suli, që është një ndryshim me 22.000 vota, i cili kur nuk mund të ndodhi në një proces zgjedhor kur marrin pjesë vetëm 40.000 votues, pra është mbi 50% e ndryshimit të votës. Tani, në një logjik politike për çdo njeri që ka bërë qoftë edhe 2 ditë politike, di fare mirë që një gjë e tillë mund të ndodhi, jo në këtë por masa, në një rast kur qeveria apo pushteti kapet një mega skandal dhe populli revoltohet dhe shkon në kutitë e votimit. Kjo nuk mund të ndodhi kurse si ndaj opozitës. Pra, duke ndjekur këtë vi logjike dhe kur nxjerr pastaj faktet. Ti ikin vota opozitës, po thua. Po nuk ndodh, nuk në asnjë vend botës. Nuk ndodh me këtë përmas, nuk ka ndodhur kurrë. Zakonisht revoltimi popullor del ndaj qeverisë. Tani këtu tani shtojmë faktet që kanë dalur për shkakun për rastin konkret për Kamzën. Në 3 video të publikuara këto, që janë publike, janë për shkakun rasti i Paskuqanit, ku administratori jep 200 euro për të marrë kartat e identitetit të një qytetari që thotë nuk e votoi Partinë Socialiste dhe kjo është në video. Dhe ky administrator më pas është në qendrën e votimit. Dhe drejton atje një ushtri prej 40 vetave. Dhe kjo po ashtu e kapur në video. Tani, këto unë i thash për sa i përket fakteve. Problemi që ndron këtu, dhe këtu fillojmë dhe tek analiza e jonë, personale e opozitës. Patjetër, këto janë, dhe ç'është e vërteta, këto do t'jenë prapë. Abuzimi dhe vjedhja do të vijë duke u rritur në proceset zgjedhore. Pra në 2029-ën, plani do jetë për një presion dhe për një vjedhje edhe më të madhe të votës. Opozita, ku të gjithë pjesa që bën pjesë nga mua dhe të gjithë tjetër. Në kuptova gjithë atë retorik që ti thua, pra ti po nëmëron gjitha pikat ku ka pasur krim elektoral, po e quaj tillë meqense kështu e konsideroi dhe Berisha me jo, me metën. Nuk e quan Berisha krim elektoral. Nëse këto janë fakte, janë quan krim elektoral. Edhe kështu për balancim kohë. Po. Ju thatë një gjithë drejtë, s'ka ndodhur thatë në një tërmet i madh. Që të ketë një tjetër po. Edhe ju ishit të habitur vetë. Ka ndodhur një tërmet shumë i madh. Ka ndodhur një tërmet sepse elektoratit kuptoi që ju ofruat një alternativë e cila u perceptua anti-perëndimore dhe anti-amerikane. Dhe unë besoj që është një tërmet shumë i madh ky për popullin shqiptar dhe për votuesin shqiptar. Prandaj ka ndodhur një proces i tillë, edhe në zona ku kanë qenë, le të themi, historikisht bastione të kraut kundështar tone. E dyta, sigurisht ne treguam në Kamës 4 vjet që e drejtuam me zotin Suli, që dim dhe të punojmë, që dim dhe të afrojmë i njerëzve. Por të dyja këto faktor bashkë sollën këtë ndryshim të madh, qoftë në Kamës, qoftë në Shkodër, qoftë kudo. Ne jemi përgatitur për këtë fushat elektorale, kemi qenë këtu bashkërisht e kemi këtu bashkërisht e kemi biseduar, e kemi një vit e gjysmë që përgatitemi për këtë fushat elektorale me të gjitha strukturat tona, ndërkohë që juve zieshit me njëri tjetrin edhe bëheshit leshe e linë në partinë tuaj, ne përgatiteshim për të fituar këto zgjedhje dhe në fakt ky është rezultati. Elektorati e kuptoi mjaft mirë këtë gjë,
Dhe na besoi ne si një forcë politike e cila dëgjojeni zotë me një orientim të qartë pro perëndimor.